Zotrote ke qenë ca kohë në qeveri, në qeveri të drejtuar nga Edi Rama, në fakt. Dhe për ta vazhduar nenin 73, ju ftoj që të dëgjoni prezantimin, ju të bëni diskutimet. Është e kotë që harxhoni energji, edhe pse po flasim për një ligj për eficiencën energjetike, se morët 30 minuta për pse u shty seanca nga e enjtja të hënën. Energji e shkuar kot, po shyqyr që opozita jonë ka kësi lloj hallesh dhe kësi lloj hallesh paçi gjithmonë. Por sa i përket shqyrtimit, nëse doni të bëni pyetje, bujrëm, bëni pyetje, nëse jo, na lini të vijojmë me prezantimin, sepse realisht nuk kemi energji për të humbur me ju në këtë pjesë. Faleminderit, zonja Kryetare, iu referova procedurës.